rikthyer në studio miqtë e mi të dashur, tashmë është koha për bisedën në studio. Do të flasim për rolin e gruas, për kësaj radhe do të flasim për rolin e gruas në fen islame. Kemi ndëgjuar shumë shpesh që ankohemi për të drejtat e grave kudo në botë, ndoshta bëjmë edhe protestat të ndryshme dhe gjitha këto sa i përket abuzimit të drejtave të gruas. Por si qëndron roli gruas në islam, këto dhe shumë gjëra të tjera, do të munduemi të mësojmë përmes përfaqësuesës së departamentit të grave në Prishtinë, Vajgjide Bunjaku, e cila do të na sqarojë pak më shumë se si është roli gruas në islam. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit shumë që ke ardhur sot me neve. Ju jeni udhëheqës realisht e departamentit të gruas në Prishtinë dhe do të flasim për rolin e gruas në islam. Para se të dalim tek islami, po flasim për një periudhë ndoshta shumë të errët kur para islamit lindja e vajzave është konsideruar ndoshta si diçka shumë e keqe. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Ndihem e privilegjuar që gjendem sot këtu në emisionin e juaj të pasdites. Në fakt, ne fillimisht duhet të dim ato se si ka qenë e kaluara për të ditur të tashmen. Dhe më thonë, në basë pytjes që ju parashtruat, dhe më thonë që ta dim rolin e grua se si ka qenë dhe gjendja grua si ka qenë në të kaluaren, dihet nga historiat që nga të regojnë se gruaja në përgjithësi në shumë qytetrimet, në të gjitha qytetrimet e asaj kohë, dhe më thonë, para ardhjes e islamit, ka qenë me një fazë, me një mjerim, me një nënçmim, me një poshtrim të madhë që ndoshta askush nuk pati mundësi të angri zërin dhe të nxjerr gruan nga ajo fatkeqësi në të cilën gjindej. Fatkeqësi të themi sepse asaj nuk i jep asnjë e drejtë si personalitet, si qenie njerëzore, deri dhe në atë mas që nuk është llogaritë si qenie njerëzore. Dhe më thonë, ne duhet jemi falëndërues ndaj islamit, pasi që erdi dhe në ngriti femrën, islami është ai i cili ngriti zërin ndaj femrës, i dha përkushtim, ngriti në pjedestalin më të lartë, edhe qaj me shumë veqëri i edhe të drejtat e cilat i kishin munguar qysh më herët, sepse në atë kohë femra nuk ishte të drejt as për vetën e vetë, të jetë mendimin e vetë, të ketë pasurit e vete, të shfrytëzoj gjërat që i përkasin asaj, apo të merë pjesë në ndonjë organizim, apo të bime, apo të udhëheqë ndonjë pasurin e saj. Kështu që islami është ai i cili i ngriti femrën dhe e bëri në fazën më të duhur dhe e orientoj në ato ligjet të cilat i ka përcaktuar Zoti në Kur'an dhe në hadithet e pejgamberit alayhiselam. Kurse kur kemi të folë për këtë periudën para islamit, ajo që ka është më ekstremja që i është bërë vajzave dhe femrave në përgjithësirë që nga lindja i kanë varosur për së gjalli? Po, dhe më thonë, deri në atë mas kanë shku që femrën e kanë varrosur për së gjalli, duke menduar se lindja e vajzës është një lloj turpësie, një lloj varfërie. Dhe më thonë, vajza në atë kohë, ata kanë menduar që sjell varfëri, është e papastërt, sjell turpësi, sjell fatkeqësi, dhe kështu ata kishin harruar se nga kush kanë ardhur, kanë ardhur nga nënat e tyre, kuptohet, edhe ajo ka qenë femër. Mirë po, kështu ishin ato paragjikimet e tyre të prishta, mirë po me ardhjen e islamit, kjo gjë veç u anulua, duke i dhen femrës të drejtat e merituara që aje meritan sot dhe i përgëzon sot dhe i vepran dhe është aktuale në shëqëri. Po, me ardhjen e islamit ndryshoj gjithë qka realisht për këtë gjinis femrore dhe femrave në përgjithësi, por ka pas shumë periud gjatë ndryshta dhe me ardhjen e islamit që kanë vazhdu këto dukurin negative ndaj grave në përgjithësi? Jo, me ardhjen e islamit këto dukurive që u shojtën dhe më thonë u zhdukën, sepse pejgamberi alayhiselam me njëherë ngriti zërin dhe i dha të drejtat femrës ato të cilat i meritonte,
dhe ngriti në pjedestalin më të lartë, ndoshta edhe ajo që vije deri te barazia e burrave, sepse në atë kohë femra nuk u dite, nuk kishte të drejta të barabarta, mirë po me ardhjen e islamit i bëri drejta të barabarta dhe e llogariti pak të si qenje njerëzore, pasi që nuk ishte e llogaritur në e tillë. Kështu që ajo erdhi në shkallën e duhur dhe i meritoj të gjitha këto merita që sot ajo i përgëzon në jetën tonë të përdeqme. Si kur mështë ishte islami, ndoshtë ani nuk ishim, unë dhe ti nuk ishim këto në emisionin e juaj. Po, e ndëruar do të fillojmë... Do të jemi falenderuar kësaj. Po, e vërtet. Do të fillojmë nga etapat e ndryshme që kalon një femër, që nga femiria deri në pjekuri, në martesë dhe gjitha këto. Po, fillojmë ndoshta nga femiria, cilat janë të drejtat e një vajzë të vogël në islam, kur ndoshta arritet me një bashkësi familjare, ka vlezër, mutra, familje të gjerë. Të drejtat e një femije, dhe më thanë, janë qoftë mashkull apo femër, edhe femra i ka të drejtat e vetë, sikurse djali. Dhe më thanë, që e dim dhe shumë ka rastet e cilat abortohen për shkak të vetëm se ka gjinin, vetëm se është vajzë. Abortive selektive, këto konsiderohet? Dhe më thanë, pas një shkak bëjnë abortimin e vajzës, vetëm se është vajzë. Kjo është ndoshta një gjason edhe asaj të kohës cila ka qenë para islame, edhe pse ajo, dhe më thonë, është mbytur pasi që ka lindë, sot për sot mbytet pasi që ende pa lindë. Dhe më thonë një farë parazia... Ndoshta në atë kohë nuk kam pas mundësi të adin gjinin para kohë. Ndoshta ka qenë ashtu, mirë po, dhe më thonë, islami i... Dhe më thonë, islami është a i cili i mohon dhe i ndalon dhe gjitha këto kategori dhe këto fatkecite cila ndodhin gjysh para asaj kohë, po ndodhin edhe në kohën e sëmë, si që është abërtimi. Islami ka ndaluar abërtimin të bëhet pa ndonjë arsye. Kështë që e sidomos e cila është vajzë, se ka rastet e cilat i bëjnë abërtimet për shkak të gjinisë. Dhe më thonë, nga kjo, nga lindja, dhe më thonë, vajza duhet të jetë të drejta të saj, ajo meriton të jetë të jetaj, si kurse djali, si kurse mashkulli, kështu që pas lindjes i përgëzon të gjitha drejta të saj, duke filluan nga jo akika që është pas 7 dite, pas taj mbledhime, tubime, ajo rritët si loj mbretreshënë në shtëpinë e babës, pejgamberi a.s. ka thonë, aji cili e ka një vajzë apo dy dhe edukan dhe rritë dhe edukan në frimen e duhur, dhe të jetë në gjenet me pejgamberin a.s. e paramendohen nga ata të cilet nuk din dhe nuk dëshirojnë të praktikojnë islamin, dhe më thonë vje diri të nënqmimi apo dhe mbytja e vajzës. Kështu që se në islam vajza, që fëmijë dhe rritur, është e mirë se ardhur, është enderua në shtëpinë e babajt, pas taj vje koha periudës që shkoj deri të bashkëshojnë. E që do të dalim gjatë bisedës së bashku, por aje që amë të rohë që vëmendje gjatë kohës kur jo ishë duke të regu për kohën e një vajze në frymën islame, kur është e vogël, këta që islame e ndalon abortin vetëm për ndo një arsye shumë të madhe. Ndërsh, a cila është e arsyeja që mundët me leju? Nëse rizikohet jetë anonës, për tjetër se nëse duhet që një në palë, dhe më thonë të vdes, nëse vje diri të kjo qështje, në kështë që atëherë djetar kanë dhenë që fëmija atëherë është më prioritarë, se sa jetë anonës cila është aktuale. Dhe përdojmë vetëm këto rast, mirë po ka rast edhe të tjera, dhe cila ndoshta me mjekësi ato janë gjënat të tjera që mundën të izbulojnë, mirë po kjo është kryesoria. Kjo është kryesoria. Po, në fin islamit dhe më thonë, pa ndonjë arsye të justifikueshme nuk lejohet aborti. Shumë faleminderit për përgjigjen. Sidomos dhe më thonë, vajza është një dritës që sjellë për e qëtë për njëtën tonë, nuk e, dhe më thonë, është e mirë se ardhur, ta quja është duke ndoshta nga përvoja, jonë ta knaqë shpirtin edhe ta zbukuran edhe shtëpinë. Dhe më thonë, edhe në kohën e sotit, vajza tash për tash nuk bë dallim se bashkë me mashkullin. Të gjitha ti ka arrit, të gjitha ti ka marë, pretendohet që i ka marë të drejta, të kështu që i lejohet asaj të jetë
e mirë se ardhë në shtëpi dhe të ketë një harmoni bashkë me djalin të përgëzoj të gjitha ato të drejtat e saj. Është shumë e mirë kur diskutohet kjo temë, sepse edhe në ditët e sotit në kohën ku ne po jetojmë, shumë shpesh ndoshta e kanë atë pjesën skeptike që femra në islam nuk i gëzon të drejtat edhe nuk ka të drejtë ndoshta të punojë, të punësohet, të shkollohet e gjitha këto që dalë ngadalë. Do të shkojmë tek ato pika, por vjen një moshë e caktuar për femrën, e cila duhet ta mbaj mbulesën. Po flasim pak për filozofinë dhe qëllimin e mbulesës tek vajzat. Si që dim, Islami është ai i cili e bëri obligim mbulesën për vajzat, qysh nga mosha e rritur, dhe më thanë kur një vajzë hynë në pubertitet, ajo është e obliguar fetarisht të vendosë mbulesën. Mbulesa për femrën është gjithçka, dhe më thonë, ta quaj është kulmi i çdo gjëje vepër mirë. Nuk do të thotë që nëse ato vajzat e cilat nuk e vendojnë mbulesën, nuk janë prej atyre të cilat i përkasin fesë islame apo nuk i përkasin devotshmërisë, jo, ka prej atyre të cilat janë shumë të mira, mirë po mbulesën nuk e kanë. Është krejt bindje, varet mbulesa është bindje me të cilën je bindi se kjo mbulesë është e cila të jep privilegj, nuk të pengon as pak në mesin e shoqërisë, të jep të gjitha të drejtat për ata të cilat dëshirojnë, domethënë të dhajnë të drejtat. Femra me mbulesë është e barabart me atë e cila është pa mbulesë, për shkollim, për gjitha gjona, dhe më thonë nuk ka ndonjë arsye që e ndalon femre me mbulesë, apo e dalon femre me mbulesë ka ajo e cila është pa mbulesë. Kështu që mbulesë është ajo e cila thjesht një femre cila ka vendosë të ngjesë mbulesën, e ka kryer një urdhër të Zotit dhe kaq, dhe më thonë, është ajo bindje e saj dhe ka vendosë që këtë urdhër të Zotit ta qoj në vend, ta kryej një emanet, edhe tutje vazhdojnë ajo me jetën e vetë. Do shta ndodhë, realisht është duhet bërë pytja, ndodhë rajse që kur femra mbanë mbulesë, ndo shta vetëm sepse është rritur në frymën islame edhe prindrit kanë qefë më shumë e pa femra me mbulesë, ka pas kësi rast edhe si shpjegot kjo në islam përgjithësi? Nuk mendoj apo që, duhet jetë e lirë femra vetë të vendosë? Pa tjetër, femra është e lirë, nuk ka imponim në fej. Femra është e lirë të vendosë mbulesën, atëherë momenti kur ajo bindet. Prindit e kam për detyrë t'ja të regojnë rëndësin, vlerën e mbulesës, mirë po asesi, që të, dhe me thonë, që të imponoj, apo të thotë vajzës e ti që ta vendoj me dhunë, asesi, mirë pa jo nga dalë, ndoshta vje diri të kuptimi asaj, po ndoshta dhe nuk e kupton, ndoshta nuk është bindë ende për mbulesë, ka prej atyre që ndoshta kanë përfundua dhe fakultet dhe janë moshave, janë bërë nënë, asen gjëra më lartë, mirë po nuk e kanë mbulesë. Kështu që krejtë në vare qështje asaj, edhe bindje asaj, se sa është bindur për ata e cilin e ndjenë në shpirë që ta praktikoj atë praktikë. Pra, është mirë qarohet edhe nga ju që ndoshta domosdoshmërisht, jo domosdoshmërisht, nëse një femër nuk e ka mbulesën, por e ka bindjen e saj edhe besimin në Zot, nuk e bën person të keq ose pak më ndryshe se sa besimtarë të tjerë. Jo, thjesht vetëm e ka kryer një obligim ndaj Allahut xhaleshanu, secili e kryen një obligim të cilën është urdhru ta kryej, si që ceka dhe më thonë, ajnë mshirën e Zotit një nuk mundemi të përzihemi, mirë po, nga qështja e mbulesës, femra cilja ka vendu mbulesën, edhe aje cilja nuk e ka vendu, ndështë a janë të një rangu, të barabartë me tek Allahu Gjeleshenu hu, sepse ato nuk i dihet brendësia dhe njëti asaj e cila ka vepru një gjëtë e tjilë. Kështu që mundën të jenë të barabarta, tek shpërblimi asaj, mirë po, si që thash që qështja... Kjo është individuale, po, individuale, mbetet individuale, mirë po, dhe ajo e cila që nëse ti e vendon mbulesën, e ke kry një obligim të Allahu Gjeleshenu hu, dhe se nuk do të përgjigjesh
për këtë para Allahut po. Nesër. Ndoshta ti që se ki mbulesën, ti do të përgjigjesh dhe do të japsh llogari për ata që pse nuk e ke vendu. Mm-hmm. Ka që të më thonë po. Janë diferencat mes kësaj. Këto janë zgjedhje individuale po. Që se po. Cili individ do të përgjigjesh para Zotit. Do të japë përgjigjësi para Zotit. Po. Mirë shumë, veç një obligim e ca kam këtu në studio, cilat janë obligime tjera që i takoj një grua në Islam? Cikim ne ishte të vajza, dhe me thonë, para që t'jetë në shtëpinë e babës, pas taj vje koha. Ok, gjatë kohës kur është në shtëpinë e babës, do t'flasim veç edhe pak për këtë pjesë, që të dalim dushte edhe tek koha kur vajza duhet zgjedh fatin e saj. Ok, diçka obligime shtesë, ajo si qdo, si mashkulli ashtë edhe femra, dhe me thonë e ka të drejtën e saj për shkollim, të drejtën e saj që të ketë pasurinë e vetë, të drejtën e saj që të shfrytëzoj pasurinë e vetë, të drejtën e saj që të jep mendimin e vetë, të merret për bazë mendimi, edhe kështu gjëra. Pra, kur je vajzë, do të thonë kur je në shtëpinë e babës, ke të drejtë edhe të trashëgimisë. Po. Do me thonë kjo mirë, sepse është një temë diskutabile që ndodhë realisht në për debatet ndryshme, saj për ketë trashëgimis. Kështu që është mirë të sqarojë që vajzat kanë të drejtë trashëgimis edhe në fenë islame. Mirë, po dalim tash tek një kohë kur ka rritë moshën, është mbulu pra moshën e pubertetit, dalim tek një moshë kur gruaja, femra në përgjithësi, duhet të martohet, po e quaj kështu kushtimisht duhet martohet, duhet zgjedh fatin e saj. A ka të drejtë femra vetë të zgjedh ose të njoftoj një person që mendon se do të jetë fati i saj gjatë jetës? Si mashkulli, ashtu edhe femra ka të drejtë të zgjedh fatin e saj. Dhe më thonë, nuk do të thotë që vetëm mashkulli duhet të propozojë një femre, në fenë islame edhe femra ka të drejtë të i propozojë një mashkulli. Është të arsyeshëm, është të përshtatshëm, pse jo t'i afrohet dhe të bisedoj dhe të vazhdoj pastaj tutje bisedat edhe të informohet edhe familja. Kështu që ajo ka të drejtë të jep një propozim për ato që është të përshtatshëm, se është i përshtatshëm të jetë i lidhë po, një bashkë jetë, me të. Mirë, kur ka këto të drejtë të zgjedhë femra një moshkull, pra, këto duhet ndoshta dhe dalja me personin e caktum, njoftimi për mes shoqërisë, apo qështë ndodhë kjo, sepse ka shumë polemika që nuk mund është me dalja dhe me nejtë dhe me folë me dika nëse je e përkushtume me fejë islame. Jo, për kundra zi, fejë islame është aje e cila e ka insistu që femra, dhe me thonë këta dy bashkëshorë të cilët insistojnë dhe kanë synim që të jenë deri nesër së bashku, pa tjetër se duhet të takohen, duhet të shihen, duhet të bisedojnë dhe të shohin ndaj njëri tjetrit ato që ka gjërat të cilat i pëlqejnë dhe gjërat të cilat nuk i pëlqejnë. Mirë po, jo ndoshta deri në atë masi që të prohet... Normalisht, si pas normave dhe regullave. Brenda kornizave të më thonë të islamit, është preferuar, bile preferuar që tjetë që të shihet dhe të takohet të bisedojnë. Ajo se që ka thojnë, për shembol, se jo në fejnë islame nuk lejohet të takohet, nuk lejohet të shihet, më thonë janë vetëm ndoshta propaganda, apo nga ajo që mës një rritë e tjire. A ka qenë majërët kështu, apo... O, pejgamberi a.s. ka thonë që të urdhëron femra që të takohen mes njëri tjetrit, të takohen, bisedojnë për atë se që ka... për jetën e tyre të ardhshme. Do të thonë mundën mu taku edhe vetë pa prezencën e dikujt, me ushqaru ndoshta edhe për planet edhe cilat janë ato pikat që mendohet një njeri të arrij bashkarisht me personin që mendon me zgjedh. Ka metoda për shembull, mundën me qenë bashkarisht me familjar, që është mirë, duhet të jetë prezent dikush ato në vendet e hapura, ndo një kafe ose dikun, vendet e hapra, jo vendet e mbyllura, të ulen me një tavolin dikun, të bisedojnë për qështat e tyre, prioritetit e tyre, po. Urna? Si dy njerëz normal që duhet dalin, si pas normave dhe regullat. Po, dhe më thonë, ka diçka të keqen, vendet e hapura, dhe më thonë, mundet me qenë prezente dhe dikush, mirë për përshka kasa i ndjeshmeris që femra mund të ketë, ndoshta pak i vije marë të qështu, po, mirë për në me një tavolin tjetër, bisedojnë edhe nuk ka diçka të ndaluar këto. Pra është e hapur që femra vetë të zgjedhë. Nëse këto takime, da është gjatë bisedës, për shambull, nëse nuk përshtate në takime ose diqka, ka të drejtë femra të vazhdoj dhe të kërkoj për sëri personin tjetër? Po. Sikurse kishte të drejtë të takohet me atë person, ka të drejtë edhe me tjetërin. Mirë po, jo të njëjtën kohë.
Jo, tamam. Jo, të njëjtën kohë, do më thonë, përderisa ajo ka vendosë të bisedoj dhe ju është sugjeruar që realisht do të fokusohet tek djalë, do më thonë, është i përshtatshëm për advice, ajo shikon rrethonat, merr informata rreth tij. Në momente kur ajo është ende duke biseduar dhe shqyrtuar çështjet se si do të jetë djali apo familja e tjerë, atëherë ajo derisa të vjetë përfundimi i asaj, nëse ai djalë nuk është i përshtatshëm me advice, atëherë shkput lidhjen me të dhe t'i vje fati tjetër. Kështu që nuk ka diçka të keqe rreth kësaj. Okej, okay, kjo është pjesa që ndoshta është mirë me u sqaru, mundën me u taku së bashku, me i sqaru edhe problemet edhe gjitha ato pika që i kemi. Në gjatë kohës kur është vajzë, femra, ka të drejtë të punoj? Po. Në më thonë të gjitha këto që në kam po. Po i cekim pika sepse ka shumë paragjykime të ndryshme. Po, shumë paragjykime për arsye se femra është ajo e cila, dhe më thonë, është e drejtë e saj, edhe që të punoj, edhe që të ketë pasurinë e saj, që të shfrytëzoj, të jam mendimin e saj, të menaxhoj një biznes, të jetë e arsimuar, të jetë ndoshta që do të flasim tash. Kështu që një femër ka të drejtë të punoj dhe të angazhohet edhe jashtë shtëpisë. Po tash bie fjala ndoshta se përderisa femra është ajo e cila e ka angazhimin më të madh brenda shtëpisë, pak duhet të kemi në konsideratë edhe ato prioritete të cilat neve na nevojiten si njëtë, si qenje njërzore, dhe më dhënë si femër, duhet të kemi pak edhe prioritete brenda shtëpisë. Kështu që nëse një femër e cila është angazhuar dhe jashtë shtëpisë, duhet të jetë të quaj, unë mendoj që ajo duhet të jetë e dy fishte angazhuar, si sa ajo e cila është brenda vetëm brenda shtëpisë. Përgjithësia është më e madhe. Përgjithësia është më e madhe, sepse kohën ti nuk e ki të barabartë, si kurse që je brenda shtëpisë dhe jashtë shtëpisë. Mirë po, duhet të jesh bajagjezoja që të kesh mundësi të menaxhosh edhe brenda shtëpisë, po të menaxhosh edhe t'ja japësh hakun edhe punës të cilën ku ti e punon dhe e zhvillon. Kështu që asaj aspekt nuk i ndalohet të punoj, më varet krejt prej personalitetit, prej mundësive, prej dëshirës, dhe më thonë, i lejohet mirë, po nuk është edhe obligative, si kurse burri i cili është, pa tjetër duhet të dalë dhe të punoj. Dhe më thonë, i lejohet, por nuk është obligative dhe nuk është që mundet me qenë dëmë të sajnë, saj përket në aspektin fetar, po flasë. Nësë është gjithja saj, mundet me vendosë, më shkollu për drejtime. Dhe thonë, kjo është një prioritet, dhe më thonë, se burri është i obliguar që të dalë, të mbaj familjen, të kujdeset për familje, mirë, po gruja nuk është e obliguar që të dalë të punoj. Sepse? Pse së është e obliguar? Sepse burri është i obliguar të mbaj bashkëshortën dhe familjen, fëmijët apo familjarët. Po, para se të vazhdojmë edhe pak këtë bisedën saj përket punës, femrës që mundet me më punu, unë njëftoj gjithë shikusit nëse kam pytje për të ndëruar në që e kam në studio, mund të kontaktoni në numra të ndë telefonit 044-910-20 dhe mund t'i dërgoni pytjet për mes Viberit. Po, vazhdojmë edhe pak të kua e punës kur tha që është i lejuar, por nuk është obliguar. Por, ndoshta nëse një femër rritët në një familje që nuk e lejan me punu edhe është në frymën islame. Tash, t'jemi real, ka loj familjesh, pa marë parasyshën, ndoshta edhe fes ose diçka tjetër, por ka që nuk e lejojnë edhe femrën me punu. Ka diçka këtu që mundet mu së qajru edhe me pas parasyshën, ndoshta edhe femra që është duke u rritur në shpinë e babës? Vetëm duhet të analizohen arsyet. Arsyet, pse për shembull nuk e lejan. Ndryshe është femër që është vajzë, nuk ka obligime fort ashtu brenda familjes kur është e baba. Nuk ka obligime ashtu shtesë. Mirë, për ku shkon të burit, dhe më thonë, është e martuar, ka obligime, shtesë, ka fëmijë, duhet të analizohen çështja, dhe më thonë, arsyet, pse nuk lejohet, ndoshta nuk është e nevojshme, ndoshta nuk ka nevoja ajo që të punoj. Mirë po, si që cika se ndoshta mos po keq kuptohet në opinion që dhe më thonë që ajo ka të drejtë, ka mundësi që dalë të punoj, krejtë mbaret prej rrethonave, prej mundësive, se si asaj i përshtaten dhe i jepet mundësia që të dalë të punoj.
Okej, mirë shumë. Po dalim tash te pjesa që e cekëm pak se si munden femrat, janë të lira femrat në islam me zgjedh fatin e vetë edhe me zgjedh personin që dëshirojnë me kalu jetën. Gjatë kohës së martesës, obligimet e ndryshme familjare, ndoshta si një grua islame, gjatë kohës ndoshta ka të drejtë edhe me punu, ashtu si që cekët edhe ju, po edhe obligime tjera cilat ndoshta shumë shpesh në kalu nërë dhe mesajët ndryshme, komentet ndryshme, si domos si kjo pjesa kur po e qujta është pak me umor pse burri ka të drejti marë 4 gra, pse ndodhë kjo, gjitha këto. Po ne po dalim fillim të këfilimet e martesës. Do shta fillimi martesës është edhe një jamë shumë e personit me cilën do të ndash jetën. Në fakt, këtu pa të fjallën për ato e cila dëshiran të punoj. E kom fjallën për jetën e një gruaje sa po të martohet. Ndryshojnë do shta në umat regullat. Ajo problemet e shumëta që munden me ndodhë, apo edhe ato, dhe më thonë, femra e cila mund të dallohet se është një femër e plëcuar, është një femër e dashur, e respektuar, e gjitha këto, fillimisht vrehen gjatë vitit të parë të martesës. Dhe më thonë, nëse në vitin e parë të martesës, një femër tregon rezultat dhe është e përkushtuar ndaj familjes, ndaj burrit, atëherë shumë pak munden me ndodhë dhe probleme tutje, dhe më thonë. Mirë po viti i parë i martesës, po. Varët vishte gruja përkushtimi edhe krejt të ndushtar jedha e martesës për vitet të tjera, apo në varët nga dy bashkëshortët? Jo, përderi sa nuk kanë, endë nuk e kanë njohë njëri tjetrin ashtu në detaje, në thelësi, kështu që viti i parë i martesës është pak sa ma i sikletëshëm, pak ma sa se si, kur thonjë se kur se si po del nusja, si po del... Si test për gjithë. Kjo është pak ma endjeshme, tutje munden me qenë më pak rastet e cilat nuk kanë mësmarveshje për shambë brenda familjes, mirë po ajo e cila duhet të jetë që brenda familjes duhet të egzistoj një dashurin, një harmoni, e cila gruaja e ka për detyrë dhe se vet nga pamja dhe nga qenje e saj dhe nga krijimi i saj është e dashur, duhet të jetë e qetë, duhet të jetë prehje për bashkëshortin e saj. Kështu që si detyre saj është që tjetë një loj të quja është një loj përgjithsie, dhe më thonë që e ka brenda familjes e saj, tek burri i saj, që ajo të bën harmonin brenda familjes, një harmoni të gëzuar, pra shtyllë, po të automatikisht si shtyllë e shtëpis. Po pa tjetër se gruaja është ajo e cila shtyllë e shtëpis, po jo vetëm e shtëpis, po dhe shtyllë e shoqërisë, gjithë shoqërisë, sepse gjysme e shoqërisë është edhe gruaja, mirë, po gruaja është ajo e cila edhe dukon gjysmen tjetër, kështë që ne mund të thëjmi se gruaja është e krejtë qëqëria. Okej, qka këshillohet në islam nëse ndryshta kur mund për zgjidhjen e një bashkëshortit që do të ndash jetën në të ardhmen, ndryshe janë dhe në premtimet dhe fjalet, kurse kur është martuar me që cike që viti parë pëthuaj se është një test për të dy, burri në këtë rast komplet del ndryshe dhe nuk i përmbahet atyre marveshës për quja ashtu që kam bisedu dhe dytë. Qka këshilohet me islam të bëjë një grua në këto raste? Në këto raste është dashtë para prakisht të jenë të dytë e sinqertë. Po që nuk janë? Po që problemit ashtë është këtu që përderi sa ata nuk janë të sinqertë. Gjithë shka ka zgjidhje. Mëndë të kjenë zgjedhja ato, të miren të gjeni gjuhë të përbashkët, një këtë të mesatarë. Ato të cilat gjitho problem, gjitho nisje, një problemi e ka edhe përfundimin e problemit. Ata dy janë të cilat kanë mundësi që ta bëjnë, dhe më thonë, nga ata dy është linë problemi dhe ata dy mundën të zgjedhin problemin. Kështë që nuk ka që është tje pa u zgjedhur, pa... Pra, problemi asë një nuk mundet të lindë edhe nga faktorët të jashtëm. Gjitho problem që mundet me lindë është... Mundet me lindë edhe nga faktorët antarë, për shambull antarë të familjes. Mirë për si do tjetë prapë nëse menagjohet në mënyrën e duhur me dignitet, me dituri dhe aftësi që ne mundemi t'i kemi atëherë, gjitho problem, gjitho sakrificë mundet të largohet dhe të vije deri të mirë kuptimi, dashuria dhe harmonia në familje. Po mirë shumë, por ndërshtare në këto rase njëri o nuk mundet me qëllu edhe shumë i fort. Duhet marrë këshila ndërshtan nga prindrit ose nga personat e afert njërë që t'indimojnë edhe një pale të rritë që t'mirë kuptohen, t'mirën veshme një tjetërën? Po ka mundësi të është varet edhe krejt prej rasti, deri se ku ka shku situata, se ka rastet që janë shumë të thella, ndërshta që
nuk mundet të rregullohen ato çështje veç përmes dy personave, po vetëm prej antarëve të familjes, ka raste që shkon deri edhe më gjerë. Kështu që krejt varet prej personave, prej problemit i cili, ai niveli i problemit, varet niveli i problemit, se çfarë problemi mundet me qenë. Kështu që kam të obliguar që të largohen çdo sen ka zgjidhje, dhe se përderisa ajo ka zgjidhë atë fat që në më thënë, i ka pëlqyer më herët dhe ka pranu që t'jetë grua dhe bashkëshorë të ati personi atëherë, me ato munden të zgjedhen edhe problemet të cilat ka ndodhur brenda. Nuk ka jetë pa probleme, nuk ka jetë pa sakrifica, pa ndonjë ngatres nga një herë mirë, po ato lindin dhe shkojnë. Ok, kur janë probleme që shkojnë drejtë e divorci? Unë e di që në Islam ka regullat caktume saj për këtë divorcit. Divorci mundet me qenë është i tri lojeve, tri loje të divorce, dhe më thanë të deri në tri herë ka mëndësi që gruaja të shkurorzohet varsisht prej tipit të personit i cili ndoshta është një person i cili nuk bartë shumë, sepse është edhe me Kur'an është që të silemi me gratë ashtu si duhet. Se pejgamberi ka thënë që të sillemi me gra ashtu si duhet më së miri. Atëherë, nëse ti gjen një mangësi tek një grua, atëherë e ki një mirësi tjetër. Mos shko deri nga ajo vetëm ajo që mund të ne të marrim vetëm gjërat e këqija dhe ato gjërat negative të cilat i bën një grua. Atëherë shiko mirësit, prioritetet, vetëm në këtë mënyrë mundesh të më arë që të shuhën ato ligësi dhe ato mangësi që i ka një grua. Kështë që fillimisht gjithë të bashkëshartë, i përësisim që të shikojnë ato gjërat e mira që i bën një grua, një bashkëshorte, e leri gjërat negative të cilat ndodhin, sepse duke i shikuar gjërat e mira, atëherë vije dhe të shuetje dhe largimi dhe fshehe atyre gjërat të cilat ndosha një grua i ka praktikun në mesin e familjes. Pra, sa ke që divorci është në tri loje? Po, divorci është, dhe më thonë, është tri loje, shkurorzohet njëherë, mirë po duhet të qëndroj prapë në shtëpi, pas një kohë mund të shkurorzoj prapë dhe... Sa duhet të qëndroj në shtëpi nëse shkurorzohet? Varsisht, varet ashtu nëse një bashkëshart i thët grua se ti e shkurorzuar, dhe mundet të qëndroj brenda ditës të kthej, thët jo të ktheva prapë, adin, mundet të qëndroj 2 ditë, 3 ditë. Apo edhe më shumë. Mirë për të qështja, kështu ndodhë dy herë. Dhe më thonë që ki mundësi të akthen gruan në folinë e familjes tënde, pa pasur kontrat të re, pa pasur, dhe më thonë, mehera, jo paja që jepet gruas para martesis. Brenda këtyne kornizave mund të akthen gruan prapë në shtëpin e burit. Nëse ajo shkurorzohet për tretën herë, ajo nuk ka mundësi që tjetë bashkëshorte ati personi, përderi sa ajo nuk është martuan nga një person tjetër, të shkurorzohet me personin të cilin ka qenë martuar më herët dhe kthehet të kthej, ka mundësi më këthy prapë të këtë bashkëshort. Kështë që këto janë gjana ndoshta më të thella, pak sa të shumë e thellë, do më të shumë e thellë, do më të shumë e thellë, do më të shumë të veçantë, do më të shtjellu se ndoshta opinioni nuk i kupton kështë mënyrën ashtu si duhet, si përfajsore, po e vërtit. Mirë po vetëm si ashtu si e cika, po veç po vlasin për ullin e gruasë në islam, kjo është pjesë që... Si problemi shkurorzimit mundet me qenë, varet krejt për persone si e cika, ndikush për një fjallë shumë të thjesht i thotë shko të shpia. A mirët parasysh kjo për një fjallë të thjesht, ndoshta dhe për një problem shumë të vogël, që ndoshta edhe rëthonat e ditës e kam bu personin në fjallë? Momentin se ti kure e shprej fjallën, shkurorzim të më thonë, je shkurorzuar, shkot e baba jetë apo dhe fjallë të tjera, atëhera ajo automatikisht në fenë islami konsiderot e shkurorzuar, që që duhet të kejnë të me pas kujdes për to. Në të shprejhur. Në të shprejhur. Kur ka drejt gruja të shkurorzot nga burin e islam? Apo veç burri duhet të divorcoj, të shkurorzoj? Jo, ka të drejtë edhe gruja të kërkoj shkurorzimin. Në cilat raste? Raste situata në varet për ambientit që është zhvillu brenda familjes. Mirë po që ajo nuk dëshiran të vazhdo jetë më tutje, për shumë arsye ndoshta. Nuk kanë gjuhë për bashkët, nuk mundën të jetojnë bashkëresht, nuk kanë pas mirë kuptim gjithë jetës e tyre. E kështë që ka raste për shemblë kur ajo nuk dëshiran të jetë
pjesë asaj familje, atëherë ajo ka të drejtë të kërkoj nga burri i saj që të shkurorzohet. Dhe se burri i saj duhet, kur gruja kërkon nga burri që të shkurorzohet, atëherë qatë pasuri, qatë pajtë të cilën ja ka dhonë burri gjatë para martese, atëherë ajo është duhet ta kthej tek burri i saj dhe burri i saj ja pleje dhe vazhdon ajo jetën e vet. Pra edhe në Islam gruaja ka drejt me kërku divorcin edhe pa, edhe pa u paraqitur ndoshta dhe pa thënë që do të dënohesh ose diçka tjetër, veç nëse veç do të më paqë që janë rregullat normale dhe gjithë ato. Ka mundsi ndoshta dikush e ka keq kuptuar dhe mendon që vetëm burri duhet të thotë që je i shkurorzuar, vetëm burri të shkurorzon. Ka mundsi me propozimin e gruas e shkurorzon burri. Kështu që është e lejuar. Kjo është procedurë që, po, okay, kjo është pjesë që ndodhë në të dy palet, kështu që pa u paraqitur ose pa e ditur ndoshta dhe historinë e thellë të dy çiftit. Okay, super. Po flasim tash edhe për pozitën e gruas në Islam përgjithësi në shoqëri, ndoshta në vetë të ndryshme të punës, sa so paraqitur në për shkolla, në për evente të ndryshme. Ku jemi sot? Duke qenë pasi që jemi pjesë e kësaj shoqërie dhe jemi bajagi në teren dhe shohim gjendjen e gruas muslimane aty se ku e ka vendin, shohim se ndoshta në të kaluara ka qenë pak më ndryshe se sa si është sot. Sot për sot gruaja muslimane mendoj që i ka dyert e hapura, dhe më thonë ka mundësi të jetë aktive, të jetë prezente në ato profesione, në ato fushat të cilat ajo e sheh se është nevojshme të jetë, kështu që gruaja muslimane ka të drejtë ngrisërin e saj, të jetë aktive, të jetë, të luaj një rol në shoqëri, si që kemi shumë vajza dhe gratë të cilat janë aktive në mesin e shoqërisë. Mirë po, ekzistojnë edhe paraqitje. Ekzistojnë paraqitje të cilat... Si pasojë çkafit vinë këto paraqitje në përgjithësi? Munden me qenë si pasojë asaj që për shembull një femër me mbëles nga aftësitë e saj, ndoshta është e kufizuar, nuk është e zoja ndoshta për punë, mundet me qenë edhe paraqitje se ndoshta ku e dim ideologjinë e saj, atë pasi që dihet tash mos është nga prej ndonjë me ndonjë ideologji nga ISIS apo ku ta dijon, kështu që ka paraqitje të ndryshme të cilat ndoshta shoqëria jonë disa, se të jo ta quajmë të gjithë, ende nuk janë vetëdijsuar, ende nuk e kanë kuptuar se një femër me mbulesë është ajo e cila e luan një rol aktiv në shoqëri, është e aftë, është e gjallë, din të menaxhoj çdo gjë e cila din të jap hakun e punës asaj e cila i është besuar puna. Po, okay, pa dashtë me hyrë shumë në temën mes martesës dhe femrës edhe burrit edhe gruas në Islam, ajo që ka shumë shpesh ka qenë diskutabile është edhe e drejta e burrit për katër gra. A ka këtu pa drejtësi, ndoshta jo pa drejtësi, po pa barazi, po flasë të gruas në Islam, apo nuk ka, edhe pse shpjegohet shumë mirë për gjithë ata që ndoshta i kanë lexu Kuranin edhe shumë libra tjerë. Jo, përderisa Islami ka bërë të lejuar një gjë të tillë, atëherë ne nuk mundemi të themi që është pa drejtësi ndaj gruas. Krijohet varet prej personit, prej asaj se çka e shef të arsyeshme të veprojnë një gjë të tillë. Cilat janë arsyet kryesore që ndoshta një burr ka të drejtë marr katër deri në katër gra? Varet prej personit. Ka prej atyre të cilat e parashikon se ndoshta ka dhe arsye të ndryshme që ndoshta me gruën e parë nuk ka fëmijë, dëshiron me marr gruën e dytë për shkak të fëmijëve. Apo edhe çështja tjetër se më mirë që të jetë e martuar tek një burr dikon se sa të bredhne për të mbetet e pa martuar, të bredhne në për qytet apo në për komunat të ndryshme, kështu që në varet krejt për personit, mirë po të marrësh një bashkëshortë, më shumë se një bashkëshortë, dhe më thonë nuk është obligative një gjë e tillë. Por është e lejushme. Ashtu sikur se për femra nuk është obligative të punohet, por është e lejushme. Lejohet. Mirë po, nga një herë themi që çdo gjë e lejuar nuk është e preferuar. Do më thonë asë kjo nuk është e preferuar, por është e lejushme. Kritë më varet individualisht, se si e kupton një gjë e tillë dhe se si mund të ta menaxhoj, sepse nuk është e lehtë të kesh më shumë se një grua.
Mirë, unë kam këtu edhe disa pytje që na kanë arë, nëse jeni gatshme të ju përgjigjeni. Unë dua të punoj edhe po kam nevoj për me punu për një rrugë temën, por burri nuk ma lejon. Do të thot feja islam, qka do të thot feja islame për këto? Qka thot feja islame për këto? Nëse do me punu, ka nevoj me punu, por burri nuk e lejon. Kritë më varet mirë kuptimi brenda familjes. Në tashë ne nuk e dim se ashtë duke punuar burri apo nën, apo ka një standart të mjaftueshëm për kujdesin e familjes. Nëse nuk ka standart të mjaftueshëm dhe gruaja ka të drejt të punoj, atëherë mundet të dalë të punoj mirë, po bashkërish me marveshje me zburit dhe mirë kuptime me zburit. Po nëse burri prap nuk lejon, atëherë nuk vije deri të prishje e familjes për shkak një pune. Po nëse ka shumë nevoj, se zonja në fjallë pas ka shkru që pas ka shumë nevoj të punoj. Po mirë, tash zonja në fjallë dëshiran të del të punoj. Atëherë ku mbetit harmonia, dëshiran të prishet të ndahet me atë burë, apo të vije pasoj pastaj edhe fëmija dhe prishje asoj familje. Kështu që... Dikush tjetër pas ka shkru... Edhe një gjë tjetër, ajo nuk e ka obligim që të dal të punoj. Burë është i obliguar që të dal të punoj, të furnizoj familjen. Kjo nuk e ka obligim. Kur thomi nuk e ka obligim, dhe më thonë nuk jatë përgjithsi para Zotit, sepse s'ke dalë të punoj dhe të furnizoj dhe të kesh gjëra materiale të ambash familjen. Kështë që burri është aji cili duh e ka obligim dhe ka përgjithsi para Zotit që të kryej një, dhe më thonë, punën dhe të sjell ato që ka duh i nevojitet familjes. Pas kanë shkru për divorcin, realisht që e diskutum pak, po me që ka bo pytjen, po e bëjdojnë. Për cilat arsye bëhet divorci dhe a kemi të drejt në femrat me kërku divorc? Dhe që cekëm që janë ka të drejt, ka mëndësi të bëjti, dhe më thonë, propozim për divorc, tek bashkëshorti. Edhe qështja tjetër, qëka ishte? Edhe kur kemi të drejt me kërku në i femrat dhe divorc përshkru? Në varët krejt varësisht prej gjendje situatës e cila ekzistan brenda familjes. Mirë po nuk duhet të kërkohet apo burit, për diri sa burit është aji cili e jep mendimin e ti dhe jep leje për divorc, nuk si që ceka që duhet të ketë parasysh të baj dhe të mbaj një loj durimi, sepse nuk ka njeri komplet, asaj vetë nuk është komplet, po edhe gruja nuk është komplet, dhe më thonë nuk ka diçka që duhet pa tjetër që tjetë komplet që të përfundoj dhe të kryj atë mesajën e saj, gjdo njeri gabon, gabon burri, gabon gruja, mirë po që të henë me mirë kuptim, të meni gjuhë të përbashkët, pa tjetër se vije deri të miratimi dhe zgjedhja këtyne problemeve. Dikush tjetër pas ka shkru edhe për punën, thotë se qëfar punë ndalohet femrave të punojnë në islam? Qëfar ndalohet të punojsh në islam? Gjithë qka qka është jashtë asaj normave të islamit, të ndalohet të punojsh. Po thotë, a lejohet gjelozia e tepërt e një femre, si gjikohet kjo? Pas ka një ta është të tema bashkëshorëtë me bom duke. Tek gjelozia, ndoshta nuk e di se nuk mundem të perceptoj se qka është gjelozia, mirë po ato të cilat mere, ndoshta me gjelozia është një kohje tjetër, nuk duhet të kesh gjelozi, qëfar arsye të kesh gjelozia, po gjelozia vije unë nga njëherë si që kuptoj gjelozia vije edhe përshkak dashurisë e madhe që kondaj një personi. Për shembol, ti e gjelozon ato sepse ti e donë dhe nuk i dëshirë që ta shë pa ishë më ndonje rast apo ndonje gjest të pa dëshiruar dhe të pa lakmuar. Në këtë mënyrë dhe më thonë gjelozon, dështa për gjelozia të tjera nuk e disi... Po më duket puna duhet me bodhe një emision së bashko për një temat veçan. Një tjetër shkrua në kam të drejt me undon nga familia e burit edhe me jetu me bur dhe fëmijët e mi. Qështja ka të drejt, ka të drejt, mirë po, ta shëmbarët krejt prej situatës. Prioritare është që ti me familjen tënë të jesh rahat, po mbarët kushtet dhe mënsit që si ti i ki, apo si i lene dhe ata personat e tjerë. Nëse ti, për shembull, burri i ka prindë,
Si mendon ti të ndohesh, të ndohet burri jetë prej babas dhe prej nanës, dhe ti lesh të delsh ti në një shtëpi të cilën ti të rahatohesh dhe të mbecin ata me ndonjë nevoj të cilën kanë nevoj. Kështu që i bim shkurtimisht ka të drejt, mirë po krejt brenda soazav dhe asaj e cila është mundur që ti duhet të mos lesh keq në ata se qka ti ke veprua, dhe më thonë ke dalë me ndonjë shtëpi tjetër dhe të lesh të barabartë, dhe më thonë duke mos lën keq me nevoja të tua që ti ke qenë në atë shtëpi dhe të dalësh në shtëpin të ndë. Mirë, të ishin një 5 pytje që nga ka ndërguhu në ditë që vazhdojmë me dërguhen dhe pytje, po realisht në kemi pas temën roli i gruas në islam, që kemi prejkë këgja do fusha. Por e cekë që dhe për punt ku nuk ka të drejt me islam e punu, edhe pse mënyrë si përfaqësore, sepse këto tema realisht kërkojnë emision në vete. Në fakt, ato ndoshta nuk edhe jep kuptima shtu si duhet që nëse cekemi vetëm si përfaqësit, sepse i humbe dhe kuptimi asaj. Mirë po, brenda kornizave të islamit, një femër ka të drejt të punoj në ato ku e sheha e të arsyeshme në profesionin e vetë, qoftë si profesoresh, qoftë si në spital, qoftë ndo një drejtoreshte në biznesi, qoftë në për, dhe më thonë, bizneset të ndryshme, private, o i qëja, varsisht prej asaj se qka i shërben, apo qka qfar obligimesh që i mera ja përsipër. Mirë, kur jemi tek fëmijët, ndoshta edhe tek puna, kur tha që ndoshta burri ka drejt martohet edhe kur gruaja pa nuk mundet me bo fëmi, mundet me ndoshta me marveshën e tyre, lejohet edhe adoptimi një fëmijë? Adoptimi në islam është ndaluar. Pse është ndaluar? Ta quaj adoptim, do më thonë, ti ke mundësi të për kujdesesh për një fëmijë, të kujdesesh për mirëqenjen e tij, për shkollim, për edukim, për punësim, për gjitha këto. Mirë po, qka është çështja që nëse ti atë fëmijë adapton dhe rritet ai fëmijë, nëse është vajzë, ajo vajzë me atë bashkëshorti cili konsiderohet si prindi i ati fëmiju, ajo nuk është në fakt realitet, nuk është prindi i ti. Kështë që nëse ajo vajzë rinë me atë prind, dhe me thonë të quaj prind, nuk i lejohet, nuk është vajzë e ti. Dhe me thonë fetarisht është ndaluar që të rinë brenda në një shtëpi me një vajzë. E si të kujdesesh për një fëmi që ndoshta dëshiron me indimu? Jo shumë kontributet të ndryshme, financiarisht mund është të kujtesësh, edhe kur vje koha që të rritet aj, vajzë apo djallë, edhe pa tjetër ndoshtë aj është i mirë kuptushëm e kuptan që ti ke qenë aj personin cili ke ndihmuar, je kujdesër për të, edhe ndoshtë aj dhe të përkujdeset për ty në kohën kur ti ki nevoj. Kështu që adaptimi nuk lejohet në islam. Në asë një form? Në asë një form. Më thonë që tjetë kë të shkruhet në një mbjemër të babajt, të quja është të babajt, e jo është ndaluar. Është ndaluar, sepse kemi pa dhe shumë familje ka kovës fundit që dhe i kanë marë, i kanë rritë, i kanë edukur, i kanë shkollu. Ka prej atyre që kanë marë, mirë po nuk i din ato se që ka, nuk kanë informacion në rrët asaj që është lejuar apo është ndaluar. Edhe ka prej atyre të cilët edhe për kujdesen prej larkësisë. Për shambull është në jetimore, qëndran ato për kujdeset financian për shkollën e për gjitha ato dhe kështu që a i konsiderohet si loj respekti për të dhe një loj ndihme. Kështu që diri njësër a i këta prind vinë diri të moshe është tyrë dhe a i kamën si që të për kujdeset për ta. Kështu që është një loj të quj ashtu një aferësi të quj si fëmijë i tyre konsiderohet për diri sa për kujdeset për ta. Okej, për drejsa një udhëheqëse departamentit të gruas në Prishtinë, normalisht që balafaquajnë edhe me problemet të ndryshme, sidomos gjatë kësaj kohë të pandemisë, besoj që keni pas edhe vështirësi të juja, apo si keni kalu gjatë kësaj kohë? Po dalim të këpërdiqëmëria juaj me që jeni punani edhe jeni udhëheqëse në këtë departament. Në fakt, si që do fush, dhe me thonë, pandemija është aje cila na i ka zbehtë të gjitha aktivitetet
në përgjësi pse jo dhe aktivitetet tona, pasi që ne kemi ndoshta mënyrë aktiviteteve, shumica ka qenë edhe ato që të takohemi me gratë, është fjala përderisa jemi si përfaqësuese të grave, që ne merremi me organizimin e grave, sidomos dominon gjinia femërore. Kështu që na kanë munguar pak këto aktivitete gjatë pandemisë, nuk kemi arritur që të realizojmë ashtu se si kemi pas planet të mëhershme, apo si kemi realizuar edhe më herët. Një kohëve sa pak u liruan disa masa dhe filluam që të takohemi, po prapus u larguam. Kështu që i kemi shfrytzu kohën përmes internetit online me platformat të ndryshme, edhe pse janë zbehë aktivitetet, dhe më thonë kemi, gjatë fillimit të pandemisë nuk e dike se qka po veprohet dhe një loj hotije se qka po ndodhë me ne, diri sa realizuan disa platforme asene dhe vazhduam, kështu që... Uroj të këthejemi normalitetit. Uroj të këthejemi normalitetit, mirë po prap jemi në atë gjendje, dhe më thonë që po mundohemi të jemi më afër grave, më afër rinis, që sa dhe pak mos të shkëputemi prej asaj të cilën kemi qenë edhe më herët në vazhdimësi. Mirë shumë, unë të falenderoj për këta minuta që ishe bashkëmëneve, besoj që ndoshta disa pika i kemi cik, ka shumë për të diskutuar, por që po e vrej, ndoshta nga shikuesit edhe nga pytje që do duhet të cikim edhe tema tamon, një temë me trajtua edhe me që dhe në fund këtë temë. Po, se ndoshta vetëm disa pika u preken shumë fusha, kështu që është mirë që të shtjelohen më detajesht. Të shta vetë shpuna, vetë martesa, vetë rëshigimia, vetë këto, po mbi të gjitha kuptuam që pa marë parasysh para gjykimeve të ndryshme që ndodhin në jetën e përditshme, sikur një femër me mbulies në shoqëni, ka të drejtë të shkollohet, të punoj, të jetë inkuadruar në shoqëri, nuk ka të drejtë ndoshta vetëm të mbyllët ashtu si që është para gjykimi shumë personave. Kjo është... Në fakt, po, dhe islami insiston, dhe më thonë një gjëtë të tilë, sepse islami nuk është ajë që ta mbuan gruan brenda grillave, brenda shtëpisë, mirë pa jo, përderisa ka mundësi të udhëheqë, të menagjaj, të punaj, të organizaj, të gjitha dhe më thonë është e lirë që të veproj këtë gjera. E përsoj që këtë mesaj është transmituar mjaftë mirë për gjitha ta që kam paragjikuar dhe rime sot. Unë urojt ju kemë për sëri në studio për tema caktu me cilat që në kanë interes shikuzve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Me që të mi të dashur pas bisetës tonë të këndshme këtu në studio, do të shkojmë me njerë të kënjë material që kemi prikaditur për ju e që fletë për një qënë të apunues në Prishtin e që kovët fundit është revoltuar edhe nga institucionet e Kosovës. Juftoj të ndjekim materialin e vazhdem.